Beauty, φάε. Μην κρυθεί, πω. Εδεχτού. Σου δρείτ ρακέτον. Εδεχτού. Κτού προφούνω ρακέτα. Χοπ, στη σάλη λέτζ γιουάιον. Σάλη γιουάιον, μα σου σκορτώ, στακ. Ειρήνα. Επίσης, σοκ. Κάπε. Να την μπαλέτ με... Με λόδε. Του μπασκετμπό κόσι μιέστρε. Πίγ. Είστε πίγ. Έχει εντά με να ούλιος μπάρχον τον φούτε τι τιώνε, τα. Βίζε κόμμα, τουκ, τουκ, τουκ. Χοπ. Μπράβο, σηκώ, σηκώ, σηκώ. Χοπ. Άσε, εκπούτε εμείς σωτ, Λούκας. Këtë kërcim që kemi, që është ajë sensuar... Po, me dridje beli. Do t'a kërcesh mirë? Po, do mundohem e t'a kërcim njësë. Si është ajë? Êshtë këshu me beli, që të nga një bojnë e të njësë. Jo me këmë. Me beli. Swing. Swing. Me dridje beli. Swing, swing. Pa bëjnë që atë dridje të njësë. Au, më shgënjen komplet, Sardi. Paps. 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 Dhe të rëndë të përmëtoj që të da kemë perfekcionuar. When the sun is warm here on the beach, I feel you near me. It's your face and your hair, they're your kisses. I begin to delirium. I begin to shake and tremble. When the sun is warm, calienta el sol aquí en la playa. Siento tu cuerpo dentro de mí. Recuerdo mi locura, mi delirio, mi estremezco. Cuando calienta el sol. Sardi, si ndihesh, mirë? U bëra për ujtë ftohtë. Për ujtë ftohtë. Sillni pak ujë djalit, se këtu është rritur shumë temperatura, ka rritur pikën e vlimit. Kemi dublantën e... Shikë... Faleminderit që du... Po sa i mirë është, ja ka hequr dhe etiketën, ja ka hequr dhe etiketën. Ti, ti. E kemi dublantën e Sharon Stone për Basic Instinct 3. Jepja pak mikrofonin, Sardi, se baroj ku ajote. Qëra emocioni? Irena. Wow, kompliment. Sharon Stone, një fan fatal.
Edhe në këtë rast është një nga aktorët e mia më të preferuara. Dhe kjo mosha biologjike, me sa duket, është si ajo vera e kuqe, që sa më shumë kalojnë vitet, aq më miq mbohet. Po në këtë rast reflektimi. Faleminderit. Në këtë rast shpresojmë të kemi reflektuar sharm dhe feminitet. Robert, një avokate si Irena në sallat e gjyqit, fut në mëkat gjykatësin. Unë fakt nuk jam dakord në këtë rast, sepse u mendoj që u kaluan disa limite, është një lloj dance që mund ta quaj dance sexy, ku Irena u përpoq që t'i kaloj limitet. Ti kaloj limitet edhe komplikacionet që ka ky dance, komplikimet artistike të dance-it, dhe që bën që duke i kaluar këto limite, çfarë ndodh? Humbet misteri. Kur humbet misteri, mbetet një valle erotike e cila shfrytëzon seksualitetin. Dhe unë do thoja për këtë rast që më e mira dhe këshilla ime është less is more. Domthonë, jo egzagerime, domthonë, pse që të flasim bukur, që të shprehemi bukur me përmbajtje dhe të themi atë që duhet që publiku të marrë mesazhin e dur, ne duhet të respektojmë limitet, gjithçka ka një limit. Unë them që ishte një përpjekje e mirë, por Balbona? Në kërcim, kjo është një pjesë e kërcimit, në fakt, kërcimi në vetvete ka pak erotizëm. Irena ati ishe një balerin e vërtet, dhe ke një artiste dhe një balerin, unë nuk pash asë një gjë më tepër se një artë të sjellë bukur, me një koreografi absolutisht elegante, edhe me një çift mrekullueshëm sill. Albi, çfarë kishe dashur të stilje me këtë koreografi? Të gjithë kërcimet janë erotike, në format ndryshme, por ajo që do të thoja unë, ta them më të përmbledhur. Kuptohet që sensualiteti i Irenës, pa preashtuar edhe të Sardit, si mashkull, mund të impaksoj publikun tërsi. Por nuk është edhe më sugjestionon mua, duke marrë parasysh unë profesorin dhe arkitektit numrit të tyre në këtë radhë. Ajo që unë kërkoj është tjetër gjë. Mund të them, mund të bëj një krasim vogël. Ky numër, nga qëllimi që unë kisha, erdhi tamam si një këmish nate mbi skrivanin e një prokurori. Ndërkohë që unë kisha tjetër qëllim. Doja një krevat ku trupat nuk gjenden sepse kanë avulluar nga lundrimi, nga pathosi edhe nga penetrimi që vetëm kësaj bote nuk i përkasin. Pikët. Pes. Na i këputi krahët. Balbona. 7. Robi. 4. Nuk që nga shumë optimist rezultati, po ju e keni shijuar dy herë atë momentin shumë afër fitores, kështu që do impenjoni javës tjetër, Irena dhe Sardi.